Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka theksuar sot se Beograd i shpreson vazhdimin e dialogut në nivelin më të lartë, por se është shumë i shqetësuar për krasnimet që vijnë nga Prishtina. Në një deklarat për shtyp, Vučić tha se ai ka thënë të dërguarit të Bashkisë Europiane për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës Miroslav Lajçak, me të cilin u takua dje, se e shqetësojnë kërcnimet, mos respektimi marveshjes së Bruxellit, gjithsesi mungesa dëshirës për të përmbushur çfarë është rënë dakord, por edhe për shkak të pushtimit të termocentraleve dhe sjelljeve të dhunshëm në lidhje me tabelat. Lutja ime për Prishtinën dhe ata që në Bashkinë Evropiane e kontrollojnë atë është që të marrin parasysh ata që flasin për cenushmërinë e tyre çdo ditë dhe qëllimi i tyre është vetëm të sulmojnë serbët, të bëjnë presion shtesë ndaj serbëve dhe veprimeve të mëtejshme veçanërisht në veri të Kosovës. Është rëndësishme për stabilitetin e rajonit për të gjithë popullin tonë serb dhe shqiptar. Besoj se Prishtina do të ketë mjaft kuptim, tha Vučić. Ministri i Punës Jashtme i Serbisë Nikola Selaković pas sesionit të Këshillit të Sigurimit të OKP-s në të cilin i diskutua për raportin e fundit mbi punën e UNMIK-ut dhe tha se përshtypja e tij nga sesioni është shumë i fortë sepse nuk pati mbështetje të madhe për Prishtinën. Kësaj radhe jo vetëm që nuk pati mbështetje korale, në disa raste ishte shumë e dobët, por pothuajse të gjithë antarët, ata që e njohin Prishtinën, denuan disa sjellje të Prishtinës, si ndalimin e referendumit të 16 janarit për ndryshimin e kushtetutës së Serbisë dhe zgjedhjet prezidenciale dhe parlamentare të tre pillit, tha shefi i diplomacisë serbe. Sipas tij, mbështetjen për Serbinë nga të gjithë antarët e Këshillit të Sigurimit të OKB-s që nuk e njohin pavarësinë e shpallur në mënyrë të njashme të Kosovës ishte më e fortë se kur, përfshirë këtu Indin, Ganën, Brazilin, Kinën dhe Rusin, njoftohet nga Ministria Punët të Jashme e Serbisë. Është koha që Serbia të rishqyrtoj vendimin e saj nëse është për antarësim në Bashkimin Evropian, beson Ministri i Punët të Mbrëndshme i Serbisë Aleksandar Vulin, duke thënë se mund të jetë koha që të bëhet një vend politikisht neutral, ashtu si që jemi ushtarakisht vend neutral. Lidhur me rezolutën e shpallur të Parlamentit Evropian e cila do t'i kërkoj Serbisë të vendosë sankcione ndaj Federatës Ruse, Ministri i Policisë tha për Radio Televizionin e Serbisë se politika ndjekur nga eurodeputetet e Parlamentit Evropian tregon qartë se Bashkia Evropiane nuk e do Serbinë në përbërjen e saj, edhe se është koha fundit se Serbia të rishqyrtoj vendimin e saj nëse do të vazhdoj në rrugën drejt antarësimit në Bashkinë Evropiane. Ne jemi një kombi vjetër i lashtë historik që zgjedh miqtë e vetë. Rusia është miku ynë, popujt slav janë miqtë tonë, Kina është miku ynë, India është miku ynë, vendet në Europë janë miqtë tonë. Mos prisni që ne të pranojmë armiqësinë tuaj, Parlamenti Evropian nuk pyetet shumë as në Europë, por do të donë të pyetet për Serbinë, tha Vulin. Sot në Bruxelles po mbahen takimet e negociatorëve kryesor për dialogun ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, Biznik Beslimi dhe Petar Petković me përfaqësuesit e Bashkisë Evropiane Miroslav Lajçak, kushtuar gjetjes së zgjedhjes së përhershme për targat. Afati fillestar prej 6 muajsh për gjetjen e një zgjidhje skadon sot, por sipas analistëve për momentin është vështirë të arrihet një marrëveshje. Zëdhënësi i Bashkisë Evropiane Petar Stano përsëriti se Bashkia Evropiane do të ndihmoj dy delegacionet për të gjetur një zgjidhje, por theksoj se përgjegjësia për gjetjen e një zgjidhje është në të dyja palët. Ne duam që ata të bëjnë përparim deri me 21 prill, theksoj Stano. Ai theksoj se çdo marrëveshje për targa do të kërkoj fleksibilitet politik dhe kompromis. Prishtina nuk tregon vullnet të mirë për t'ju përkushtuar sinqerisht vazhdimit e bisedimit dhe zgjedhjes së çështjeve kyçe dhe mendoj se nuk është në dukje një marrëveshje ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës për çështjen e targave, tha kryetari i Komisionit Parlamentar për Kosovën dhe Metohinj Milovan Drecun.
Grupet e punës për target janë mbledhur dje dhe kanë përgatitur propozime që do të jenë teme bisedimeve të sotme mes negociatorve kryesor dhe si pas drecunit nuk ka vend për optimizm se do të arrihet një marveshje. Drecun thot se qështja kryesore është se si do të silet Prishtina nese nuk arrihet marveshja sot, kur është arritur afati dhe nuk gjendet një zgjidhje pranushme për të dyja palet. Ministrja e Punëve të Jashtme e Kosovës, Donika Gërvalla, në seancën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për situatën në Kosovë dhe Metohi, ka akuzuar Serbinë dhe Rusinë si kërcënimin më të madh për paqen në rajon. Europa që ekziston para pushtimit rus në Ukrainë nuk ekziston më, duke shkatruar rendin e pasluftës. Rusia kërcënon Kombet e Bashkuara, ne jemi pjesë e perëndimit, ndërsa Serbia mbetet një satelit rus. Ky është rasti i vetëm sot dhe kryesor, arsye pse rajoni ynë mbetet i paqëndrueshëm, tha Gërvalla. Ajo gjithashtu vlerësoi se për këtë arsye debati në Këshillin e Sigurimit të OKB-s nuk mund të jetë vetëm për ulmikun, por duhet të merren parasysh situata aktuale rreth Ukrainës. Gërvalla akuzoi sërish Serbinë për gjenocid dhe krimet e supozuara në vitin 1999, duke deklaruar se Rusia po bën të njëjtën gjë tani në Ukrainë, duke pretenduar se kjo nuk është një luftë, por një fushatë. Ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu njoftoi se trupat ruse kanë pushtuar Mariupolin. Shoigu tha se 2000 militant kanë mbetur në fabriken Azovstal dhe se fabrika është bllokuar me sukses. Ai deklaroi se 1478 luftëtar janë dorëzuar. Situata në Mariupol është e qetë dhe kthimi i civilëve është i mundur. Vurrjen e duke Shoigu, duke shtuar se Rusia ka evakuar më shumë se 142.000 civil nga ai qytet. Presidenti rus Vladimir Putin urdhëroi ushtrinë ruse të anulon planet për të sulmuar fabriken Azovstal dhe tha se ai dëshiron që fabrika të bllokohet në vend të kësaj. Putin i tha se Rusia garanton jetën e trupave ukrainase që largohen nga objekti dhe se ata do të trajtohen me respekt. Kryetari i bashkisë Karakovit, Igor Terekhov, deklaroi sot se qyteti është i ekspozuar bombardimeve intensive ruse dhe sipas medieve britanike, forcat ruse në Donbas po përparojnë edhe drejt Karamatorskut, i cili është në nësulm me raketa. Moti sot do të jetë me diell dhe me ngrohtë, vetëm vende-vende me vranësira dhe me rreshje të dobta shiu. Temperatura ditës do të jetë nga 14 deri në 20 gradë Celsius.